ta përmbledh dot, pra që të mos rish ta lexosh gjithë librin, po të ta përmbledhi të bëj një summary. Mund të krijoj një libër, të krijoj një roman. Madje kanë Amazon libra, të cilët janë shkruar nga chat GPT-ja që kanë një vlerë monetare të lartë dhe ka njerëz që i blejnë ato. Jemi drejt saj. GPT-ja. Ose libra për fëmijë. Do ta komplikoj më shumë. Si? Të që bëri tani Tomi. Mund t'i thuash sermonin pasi ka dëgjuar pak zërin dhe kanalizuar dhe krijon zërin e pastorit, pa folur zërin, dhe me avatarin e vet. Me avatarin e vet. Deepfake. Mund ta bëj me deepfake, një gjë mund të bëj edhe për ty. Pa qen ti, në të njëjtën skenë mund të ndodhë njëta gjë. Dhe ti je nga shtëpia duke bërë këtë gjë. Pa qen ti këtu. Fantastike. Bires, kjo gjë që thot Arbri u përdor dhe nxjerrën në Turqi. Për të gjeneruar një video skandal të një kandidate që ishte për president të Turqisë dhe anëzoren vetëm 2 ditë para zgjedhjeve. Dhe ai dha të nesme dha dorëheq. Edhe pse nuk ishte e vërtet. Edhe pse nuk ishte e vërtet. Do të thonë ishte një u bë një fake news ka marrë virale videoja, ishte një video erotike e këtij personi që u bë në deepfake, u shpërnda, po ato janë shtete pikërisht fetare, do të thonë që ka impakt shumë madh. Edhe pse ishte një video fake ai prapë da dorë. Çështja është në vende ku dezinformacioni ecën më shpesh se sa informacioni, mund të jetë rrezikshme dhe këto janë rrezikët e inteligjencës artificiale, sepse nëse një video e tillë apo një material i tillë del